Ninoshe. Pjesë nga Princi i Vogël. Ju nuk i ngjani as pak lulesime, u tha ai. Ende nuk jeni asgjë. Askush nuk ju ka zbutur, dhe ju nuk keni zbutur askënd. Jeni siç ishte dikur dhelpra ime, vetëm një dhelpër mes mira të tjerash. Por unë e bëra mikeshën time, dhe tani ajo është unike në botë. Lulet mbetën të hutuara. Jeni të bukura, por jeni të zbrasta, vijoi ai. Askush nuk do të jepte jetën për ju. Sigurisht, një kalimtar i rastit do të mendonte se lulja ime ju ngjan, por vetëm ajo vlen më shumë se ju të gjitha së bashku, sepse është ajo që kam vaditur, sepse është ajo që e kam mbuluar me kup çami, sepse është ajo që e kam mbrojtur nga era, sepse është ajo për të cilën kam shfarosur vemjet, duke lënë 2-3 për fluturat. Sepse është ajo që e kam dëgjuar kur ankohej, kur mburrej, ose edhe kur rrinte në heshtje. Sepse ajo është lulja ime.